Ari i PDK-s Memli Krasniqi ishte këtë fundjavë në Lisbon të Portugalisë, ku zhvilloi punimet Kongresi Aleancës së Liberalëve dhe Demokratëve të Evropës, ku Partia Demokratike e Kosovës është antare me drejta të plota. Në një postim në Facebook, ai tha se me një pjesëmarrje të madhe të partive antare nga e gjithë Evropa, zgjodhën edhe kryetaren e re dhe 6-9 kryetar të ALDE-s për mandatin e ardhshëm. Krasniqi u shpreh i lumtur që në këtë periudhë, këtë aleancë do të drejtoj mikja e tij e PDK-s dhe e Kosovës, eurodeputetja gjermane Svenja Han, si rëndom, edhe ky kongres ishte një mundësi e mirë për takuar lider dhe përfaqësues shumë politik nga shtetet të BE-s dhe MGR, me të cilët Krasniqi thotë se diskutuan për të filluar bashkëpunimin. E në partinë me cilën udhëheq Krasniqi kanë shprehur gatishmëri që t'i votojnë marrëveshjet ndërkohë.